Jemi në prag të një takimi të shumë pritur i cili pritet gjithashtu edhe që të ulë tensionet midis Kosovës edhe Serbisë. Çfarë pritshmërisht keni? Zoti Quni. Po, tani në vazhden e deklaratave, opinioneve nga leadershipi të dy shteteve, do të Kosovës dhe Serbisë, deklaratat të cilat në një form ishin pak edhe të mbidozuar me atë gjuhën militare, besoj që në një koordinim të mirë të qendrave të vendimarjes nga zoti Stoltenberg, sekretari gjenerali i NATO-s, janë ftuar edhe zoti Kurti edhe zoti Vučić, që edhe një herë të ju rikujtohet për rolin dhe misionin e KFOR-it në nëmbrellin e NATO-s me mision të kombeve të bashkuara. Thjesht është një shtensionim i situatës për të krijuar parakushtet e mira që dialogu të shtrohet me gjakëtësi, me një racionalitet dhe gjithnjë duke synuar vetëm në zgjidhje politike. Tani, pasi besoj që edhe është arritë që të shtensionohet situata, sot dhe ne presim që si pas paralajmërimeve të zotit Lajçak, të zotit Kurti, të akteve tjerë, zotit Eskobar, do të trajtohen çështjet të cilat do të hapin rrugë deri tek një epilog përfundimtar lidhje me raportet në mes të Serbisë dhe Kosovës, dhe njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë. Po, zoti Elezi, mund të pretendojmë nga këto takime të ndara se do të ulen tensionet më shkas këtu nga ngjarjet e fundit në veri mbas lajmërimit se do të zbatohet reciprociteti? Ne jemi të vërtetë se ditët e fundit në veriun e Mitrovicës ka pas aktivitete të cilat kanë tensionuar situatën atje. Dhe sigurisht se ato aktivitete janë bërë me qëllim që në Bruxelles të kemi në rend të parë çështën e sigurisë dhe më pas të bisedon edhe çështet të tjera. Unë personalisht mendoj se rezultatet janë jo ato për cilat neve dëshirojmë dhe duhet të jenë. Unë mendoj se në këtë rast e gjithë kapaciteti këtyre bisedimeve apo e gjithë volumi do të shkojnë në drejtim të çështjes krijimit një zone të qetë atje dhe dekriminalizimit të veriut të Kosovës, sidomos kur kemi parasysh Kosovës se ka paralajmëruar që me një shtator do të rikthehet të çështës e reciprocitetit për çështën e targave dhe dokumenteve, dhe kjo do të ketë sigurisht edhe një mundësi që të strukturat të caktuara serbe që jetojnë në veriun e Mitrovicës bashkë mbështetur nga strukturat e sigurisë të Serbisë dhe shërbimeve sekrete ruse, besoj se mund të kemi sigurisht aktivitete dhune me çka çështën e dialogut do ta vendosim prapë në rendin e dytë. E jemi dëshmitar të asaj se edhe në kaluar gjithmonë kur ka pasur çështje për të diskutuar në aspektin politik, i kanë prinë aktivitete të ndryshme të sigurisë dhe çështja e dialogut ka mbet pastaj në rend të dytë kur flasni për çështje politike, dhe në rend të parë sigurisht se ka ndodhur që të jetë çështja e sigurisë. Neve keshim fat që dje u mbajt një takim mes kryeministrit Gjykës Kosovës dhe presidentit Serbisë, të cilin takim e kishte kërkuar sekretari i NATO-s, i cili ishte qartë azi prerë për misionin të cilin e ka KFOR-i bazuar në detyra që i dalin nga NATO, si dhe të thotë KB-s, por që ishte pashtu edhe një qëndrimi qartë se KFOR-i dhe thotë është institucioni si li garanton teritorin e Republikës Kosovë, përgatësisht është i gatshëm që të jetë prezent dhe të veprojmë gjitha kapacitetet e saj kur është në pyetje që të siguroj qetësinë absolute në atë zonë. Neve, unë do të kësha ngrit shqetësimin një pikë tjetër, edhe qeveria Kosovës duhet jetë shumë kujdeshme në skenarët të cilat mund të vinë nga Serbia. Neve jemi dëshmitar që këto skenarë artikulohen mirë mirëfillin në strukturat e sigurisë serbisë, në bështetër dhe nga të ruse, për të kryuar një amulli atje për
krijuar një konflikt ku sipas disa dyshimeve apo informacioneve që i kemi, ekziston rreziku që ketë edhe shkëmbim zjarri dhe në ato momente mundet që strukturat të sigurisë së bish të shkaktojnë viktima civile të serve në mënyrë që të eskalojë situata më tutje. Zoti Quni, ju ndani të njëjtin mendim, çfarë prisni nga ky takim? Përtej tensioneve, përtej deklaratave të KFOR-it se në fakt do të garantojë sigurinë? Po, është fakt se jo të gjitha bisedimet që zhvillohen atje apo para pregaditjet e tjera nga autoritetet e Kosovës janë edhe aq transparente. Këtë thamë e vazhë në asaj se ekzistojnë disa vendime që e mbarë në parlamentin e Kosovës para çdo takimi të rëndësishëm, do thotë të bëjnë konsultimet brenda parlamentit dhe të raportohet pas çdo takimi. Mendoj që transparenca në këtë rast është e lënduar, kështu që dhe nuk mundet me saktësi të parashikohet të gjitha temat të cilat do të trajtohen tër agenda e tjera. Po, nëse nuk dihen të gjitha temat që do të diskutohen në tryezë, një gjë është e sigurt, nga 1 shtatori do të vendoset reciprociteti. Mendoni se do të rriten tensionet pavarësisht garancisë që ka dhënë KFOR-i për të kundërtën? Unë jam e si bindur pasi që tani janë të involvuar edhe autoritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e në këtë rast i dërguari zoti Escobar. Do të gjinë do një zgjidhje e cila do të jetë e pranueshme për të dy parët. Në fakt kanë qenë të angazhuar edhe më parë. Po, edhe do të evitohen situatat të cilat mund të shfrytëzohen si pretekst për çfarë do eskalimit të situatës.